Gjykimin ndaj shkrerëve të UÇK-s do të nisë më 1 mars. Në konferencën përgatitore në çështjen ndaj presidentit Hashim Thaçi, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, prokuroria ka njoftuar se do t'i duan më shumë se 700 orë për ta paraqitur çështjen e tyre. Avokatët e palëve nuk kanë shprehur kundërshtim që gjyqi të nisë në muajin mars. Megjithatë, kryegjykatësi ka inaugurar togat e zeza që të shqyrtojnë nevojën për të shkurtuar paraqitjen e argumenteve. Ne kemi treguar vizionin ton lidhur me ditët e seancave për periudhën në vazhdim, dhe nëse kjo funksionon siç duhet, do të dëgjojnë dëshmi për 600 orë në një vit, dhe mund të them që nga përvoja ime që asgjë nuk është perfekte, dhe gjyqi mund të zgjas më shumë se sa shpresojmë. Ne kemi autoritetin për të kërkuar prokurorisë të zvogëlojë periudhën e pyetjeve paraprake që u bën dëshmitarve. Ne do të shfrytëzojmë të gjitha këto mundësi. Avokati mbrojtës i Kadri Veselit, Ben Emerson, tha se ekipi i tij është i gatshëm për fillim të gjykimit në muajin mars. Megjithatë, ai tha se kanë para një periudhë jashtëzakonisht intensive pune deri në fillimin e gjykimit. Ndërsa mbrojtja e Recep Selimit ka propozuar që të ketë pushime pas deklaratave hyrëse në mënyrë që mbrojtja të ketë mundësi të përgatitet. Duke u përgjigjur shqetësimit të trupit gjykues, prokuroria speciale konfirmoi se janë mbi 300 dëshmitar, por se jo të gjithë do të thirren në sallën e gjyqit për të dëshmuar. Akt akuza ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit është konfirmuar më 26 tetor 2020. Sipas akuzës, së paku midis marsit 1998 deri në shtator 1999, ish pjesëtarët e UÇK-s akuzohen për krime lufte, ndalim arbitrar, trajtim mizor, tortur, vrasje dhe krime kundër njerëzimit. Akuzat janë mohuar nga ish zyrtarët e Prishtinës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.